Perizaj, brëma qytetja, po? Po, bashkë në qytet. Qytetët të e prej bukur. Më vese, Gjilani kam qenë njerë. Gjilani ha një jetë jam ku. Kam qenë asun. Unë një kam qenë, po kam qenë darkë, se kisha i prinzi i Gjilani. Më radhekë, nga si amora. Gjama dani via via. Oshë Kosova, oshë Shqipria. Resni zemër qiftelia, o sa e madhe, o Shqipria. Gjama dani via via, o është Kosova, o Shqipria. Kam një loti kom si jarë, se me sheku jam shqiptar. E kur ma le ti në dora, o për dhe kom, dhe si amora. Kur ma le t'vi përbora, për atë vetëm, dhe si amora. Gjama dani via via, o është Kosova, o është Shqipria. Resi zemë qiftelia, o sa e madhe, o Shqiptaria. Quta shënës. Ok, pare t'ishin se bëllë t'mon. Vajta me kërderit të ku që shqiptar? Që këtojnë të kangën? Zënë o e këtë. Këtojnë të kangën? Rovë Qipëri e lirë! Edhe ikë me vrapa, ja. Më të hapë! Më të hapë! Se ke po? Më të hapë! Më të hapë! Hanga! Shko me e më të hapë! Më të hapë! So adën adëm të kuqë. Se ishte ajo, gjemë që lyfa bukën. Gjumë. Ti ti për cilë? Unë e unë gradë në te. Su gjukë s'ka? Ka. Ako? Ka? Jo, jo, së s'ka. Ka? I kemi të s'ka. Këtë është, jo, jo, këtë në borë dhe shpi me e. Kam frikë me Afrika Ferit. Këtë në borë dhe në zhja shpi si me e. Kam frikë me Afrika Ferit. Po dhe? Unë s'jam e disponu në desë gjenë këva. Ju gjenë këva, këmë e super të shumë. Edhe unë dhe këva. Po qove? Lora. Kena energji shumë e shpëndojmë atë të tjetë. Po e bilorë. Në va që i nani o përso u shqipë. Pa. Oj Kosovo, oj, nana ime. Jo, brajbe, e në në pakullën në lashon. Ja, ja, ja. Një e babë. O, bella ciao, bella ciao, bella ciao, bella ciao, bella ciao. Hajë kina edhe kur të martohesh. Edhe kur të martohesh, ti mua. Edhe kur të martohesh, ti mua. Edhe kur të martohesh, ti mua. Mos maro. Edhe kur të martohesh, ti mua. Mos maro. Të lozim i lojnë edhe. Edhe kur të martohesh, edhe kur të plakësh, ti mua i zëmaj në masë. Pa e ikë mërtish ka dente. Shka dit ti më nga jena. Moj gos ma gjike, shumë të deshta. Por e ma ike, sa shumë ale. Shqeci më dreja, ti më le. Gos nga peja, moj gos peja. Kama? Jo. Po kënoja pra. Si, u nashdi. Hajde, ikë në tjetër. Adin atë kongë në redi se kongë nga bu po ti e. Tisje e jam ja. Dhe mos e di vesë. E bukur është, tisje e jam ja. Po, e bukur është. Kom provu ty me t'haru. S'pom dhe në mendja. Kur pom të në qëtë kam po. Me një tjetër kra për kra. Zemra po dën me undal. E pej vendi dën me dal. Qështu është në shka? E në në bërë, e ratë të fjallet. Më mbetën. Shiko kjo. A dhëmë të? A dhëmë? A në këmë? Uaj këmë tjetë, të si se di unë e këta. Ku di unë? Mami! Hajde li! Hajde li! Shë shumë moj, shumë moj, shumë shumë shumë. Kamera. Ja, ja. A jemë odi ha një shati në gjithër, edhe kur të gjeni shumë, në ba ha fare ato. Janë në sektër, puto.
Moj gos pejane. Jo, le, le, se këmove. Moj gos mazi. Le, se këmove, jam ose arrët marë. O shpirë, qa të në të? Që zo shpejtë, se do me të dhe një asë një. Djetë që këmë e këmë dhe... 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 Pa, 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 njërë. Afra, pa, në kamë. Ta kam dhënë një këtë gjë. Ka asjerë. O, këzo, më mirë me bukur në afër, apo në kamër? Në dyja. Në kamër, ja. Në kamër. Ja. Shumica dole në kamër, ja. Po, për për në tash. Po, jo, ti e dobi shë bukur në dyja. Së në mos ko lyhësh e në zyhësh. Po, atë ditë e prajmi, duke shë bukur për e rrë të në televizor, plasë. Shumë. Duke shë bukur për e rrë të mirë, që mirë. Lora, Lora, duke mas bukur për e Lora, po unë po flasë. Mirë, që. Fajmë ditë, e Ma bukra e duke në prajmi në porë. Pa, në imbrama. Ndoj që. Qa thore, egza? A do kone veshme. Toni një konë. A e konë klip të ajo? Toni një konë bukë, toni një konë mirë. Qa klipi? Bashkim burgi me telefon burë, abo, prej 3 minutë se kom bakë. Jo, jo, po qa, po. Kam ju në kufi. A e kona? Si, për qa bëri... Unë s'kom pranu. E ka bo Krik Rosin 2.0, kërë s'ka lunë. Në gjërën e Elbasan klipin, nga gjithë të këtu që e gjërën të këtu, në kam gjërën e Elbasan. A, në kalunë shtu do me telefon. O, prit një se s'kam hi alo, mama. Mon, mon? O, që po s'na mojnë. Gjitha sotër. Që gullosin. Qo të biskot, veje? Ani u kryu, ku ta shën Luizin, pa i thonë Greg 2.0, se lu. Ta e të saj gore, më ka bëj më mësimel. Fleta e garë qirë të atë njërë makarona, rizë, brosh! E ka pos me telefon. Meri, me. Shumic, po gatuni për shumic. E një smaj unë, bësh. Jo, në të visë në porë. A ka mundësi, zotria, ka mundësi, apo do debatosh prapë në mëllë? O, s'po më i meko. A ka mundësi? Po shka? A ka mundësi? Shka? Mësë me për me. Pse mësë për me? Ka qenë pjesë e panorë, ka qenë... E bëj qëllimisht a ime? Jo, valoj, së bëj qëllimisht. Po s'kesh të full mas pori me ty ish. Unë e për me se kam shoqe të fort, po. Edhe unë e kam shoqe. E para dhe fundit, s'ta toleroj dhe ti t'ma përmëndësh, nuk thash, nuk duhe, e përmëndu unë se kam shoqe. Po, dhe unë kam shoqe, asë vëndë po, sa ti mi përmëndësh ishte doshër, ti përmëndë se vëhet numi. A, pëse s'ke reaguar ti? Po, s'tu me reaguar. E lam që me flejtë se bukës pasë. Të ma bu për notin, se më të da bu për notin, dhe që ta shgërkit që më duhet të kemi bu me telefon. Jo, dhe s'pëse po thush që. Ti s'u këtë ndjekë, bata. Ti s'u këtë ndjekë, se asë pak lidhe me to se përësën në raport në ndjekë. S'po të qojma. Ken lidhe me intervjisat. Ti kanë të thënë me jenë me Gregor që duhe të shuroj akoma. Vashta. Vashta. Vesë për më noshë, më qitë keqë. Vesë për më noshë, më qitë keqë. Ti se diti, për që ti, për që të keqë. Ti shkave ko lidhe, shak pak lidhe që tu në raportin mes meja, asaj ose mes meja. Lepi, më rafot që ati nuk e në pinëcët, hapi sytë, lepi. Pak lidhe që njës maj hum kret, e njës maj hum kret prezentime shka në mua, bëshush? Nuk duat mi përmandë, është me. Mu ka do këpa lidhe, shka ka bua jo me telefona, dhe? Në nësë intervjisë, telefonin, o, nuk kam hyrë akoma, edhe grajki për shamëll, me telefonin dhe me këpë folion.